Tashmë është më se e qartë që uh, për lojën këta dy bëjnë gjithçka, po jashtë kësajna, nëse para se me fol për ma shumë unë me lexu të priveja, uh, jashtë kësajna, të më thonë që do të ketë dasëm në Big Brother, Brikena dhe Marteo martohen sonte, jashtë kësajna edhe Top Channeli, edhe Top Channeli e ka tregu që këta janë edhe lojtarë të uh, produksionit. Nëse doni me dëgju pse, nisën e kështu, sot është e hane, ju e dini kush ka prime sonte. Edhe mënyra qysh me, me sulmu atë tjetrin në emision për me mujt me uh, ja tërheq që kush mërin, është kjo. Tani këta dy, lojtarë të produksionit, për lojën, martohen, dashurohen, ka 3-4 herë bëhen çift mrena mujit, një herë para 15-20 ditëve u puthën tani pro me veti apo dashurohen edhe një herë mas 20 ditëve po ti e putha o vlla a, a se ki të dashur ato që e putha, a u bo me puth kon dush hajt veç puthi e qashtu a? A vëden, lojtarë produksionit, loje produksionit, kur reale këto.